Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 193.2 MHz. Siç e dini miq, ne jemi me profesor Agim Baçën, do të flasim për emisionin Libri, tjetri dhe vetja. Por sot me profesorin kemi vendosur për të folur një mënyrë tjetër, shkretimi, jo vetëm libër. Ne profesor kemi dhe revista, madje dhe revista tepër interesante apo jo. Sot do të flasim fakt për Medius. Kemi diskutuar në një tjetër emision për një tjetër numër të Medius. Për ata miq që nuk na kanë ndjekur profesor, pse Medius, çfarë do të thonë ka kjo? Medius është komunikim dhe Medius është një organ i Institutit Komunikimit Medius, që synon të parafrojë dhe të fusë në një rrjet debati shumicën e çështjeve të cilët shqetësojnë shoqëritë, sidomos në ditët e sotme ku shumë gjëra të padiskutuara më parë sot janë vënë diskutim. Numri i parë i revistës i është kushtuar dhunës dhe po të kemi parasysh se në ç'forma ka dhuna. Ne nuk kemi marrë vetëm me dhunën në familje dhe dhunën ndaj grave, por shkak se ato janë dhunat më të lexuara dhe ndoshta më edhe më të abuzuara nga shumë kush që ka marrë përsipër të luajë rolin e tyre. Ne u morëm me dhunën e cila vjen në mënyrë padukshme dhe vendos shumë në sistemet e komunikimit. Numri 2 ka qenë i lidhur me teknologjinë dhe ne kemi folur këtu për numrin e 2 të revistës. Revista del një herë në 3 muaj për shkak se është një angazhim shumë i rëndësishëm për temat që gjejmë, domethënë, dhe nuk e kemi luksin. Le të themi futet ka ato revista në këndvështrimin tim elitare, ku titujt jo vetëm janë të përzgjedhur, edhe autorët janë shumë të përzgjedhur dhe mënyra se si ato perceptohen apo se si paraqiten për lexuesin janë tepër interesante. Në fakt, profesor Medius vërtet gjetje, sepse komunikohet një auditor, synohet një auditor i gjerë apo një auditor i caktuar? Përgjithsisht synohet të drejtohet atyre të cilët kanë fuqinë sot me të komunikimit, të cilët janë njerëz që shkruajnë, që komunikojnë, që kanë idetë të tyre dhe i drejtohet atyre personave të cilët zakonisht janë artikullshkrues vetë dhe mësimdhënës ose që kanë një lidhje drejt për drejt me librin, domethënë normalisht revistat në gjithë botën janë të tilla, sidomos ky lloj reviste, i drejtohet vetëm një elite të caktuar dhe ndaj sepse shkrimet janë aty me citime, janë nuk janë mirëfilli shkencore, por janë shkrimet të cilët të një niveli le të themi gati akademik, të niveli goxha të rritur. Unë fakt dua të përmend disa nga emrat që ne do të gjejmë në faqet e kësaj reviste miq. Për shembull kemi Redishehun, Kim Mehmetin, i cili është në fakt një person që ne kemi trajtuar edhe në emisionet e mëparshme, një personazh tepër interesant, Milazim Kresni, që po ashtu autori shumë vëllimeve, Armando Bora, është gjithashtu personazh tepër i njohur edhe në teatrin kombëtar shqiptar. Kemi emra të tip si Fitim Zeksi, Ergys Mërtiri, Doan Dani, Fabian Zhilla. Profesor, po ta shikosh me vëmendje, nuk është vetëm e fushës së të shkruarit të gazetarisë media ose e fushës së letërsisë. Por këtu kemi një miksim të opinionistëve, të njerëzve të fushat ndryshme të artit. Si keni bërë këtë lloj përzgjedhje në këtë lloj reviste që për mua është goxha interesante? Thash që njerëzit janë pavarësisht personat të botës akademike ose njerëz në fokusin publik që kanë sjellë shqetësim, domethënë kanë trajtuar shqetësime të rëndësishme për shoqërinë shqiptare dhe për shoqërinë përgjithësi. Në këtë numër që keni dorë ju kemi dhe autorë si Lubonja, si Fatos Lubonja, si Blendi Fevziu, Diana Kastrati. Por kanë qenë më para, domethënë është një personazh që unë e dua shumë, Emine Sadiku, një nga profesoreshat të rëndësishme të gjuhës shqipe që sot jeton në Gjermani. Psikologë si Silvana Loka ose avokate si Birkena Kasmi. Pra siç e thash unë, ka një përzierje njerëzish të cilët trajtojnë fushat e tyre për shkak se unë domethënë bordi kur ka menduar revistën ka menduar që ne të kemi një temë të trajtuar në këndvështrime nga më të ndryshmet. Pra, ana juridike, sociologjike, psikologjike, letrare, kritike, historike, gjithkusht domethënë të shikojë nga këndvështrimi i tij, si globi që shikohet në vende të ndryshme me pamje të ndryshme. Kështu dhe një çështje ne jemi munduar ta trajtojmë në disa këndvështrime. Pra, që të ketë domethënë edhe të japim larminë e madhe të botës në këndvështrimet e pafundme rreth një gjëje, dhe përmes saj të kuptojmë edhe mrekullinë që ka, domethënë që një fenomen ka ato leximet e pafundme të ndryshme. Titulli i revistës numrit të 3 të kësaj reviste është Mite apo histori? Pse ky lloj emërtimi, profesor, pikërisht?
Për shkak se mendoj se dy kanë qenë gjërat më atraktive, mund të bim lehtësisht në një mendje me gjithë ato që do të dëgjojnë që njohja botës dhe njohja vetes janë dy aktivitetet më të rëndësishme të jetës njerëzore, domethënë dhe që kanë tërheqë gjithmonë njeriu në një rrjet të gjatë. Normalisht që historia më pamit parë duket si një lexim ngjarjesh, por nuk është kështu. Vetë historianët thonë që ngjarjet janë të prirura të vetë fshihen. Dhe duhen leximet e tyre, duhen kuptimet e tyre, duhen një arsye pse ne kemi këtë më shumë. Dhe normalisht që historia është ka qenë fusha ku shumë kush është përpjekur të bëjë manipulimin e madh, sepse përmes shkruarës kërkon të ndërtojë një ardhmë tjetër. Është një shkrimtar Filip David, një hebrej që jeton në Beograd, ai ka një libër Shtëpia e arresës dhe kujtesës, dhe aty ka diçka shumë interesante që thotë që brezat çdo 40 vjet tentojnë ta rishkruajnë historinë, presin që të vdesin dëshmitarët dhe kërkojnë ta rishkruajnë atë për ta kontrolluar. Dhe realisht në shoqëria shqiptare është në një fazë shumë kritike, sepse është midis një historie të re që ka patur nevojë të shkruhet dhe një historie të vjetër, e cila është në memorie shumë të madhe, është në frazeologji, është në tekste shkollore, është në mënyrë komunikimi, është në mënyrë të menduari, dhe ndajtë duhen thënë sa të vërteta, sepse gjërat fillojnë ndryshojnë nga mënyra të menduari, nga ligjërimi. Këtu ka autor të mirëfillt që merren me historinë, për shembull si është Doan Dani, siç është një autor shumë i rëndësishëm nga Kosova, Vebi Miftari, siç është Ardian Muaj, domethënë janë 3 historian, të cilët janë marrë realisht në një aspekt shumë të rëndësishëm të komunikimit të figurave, qoftë Skënderbeut, qoftë figurës së njeriu në diktaturë, edhe mendoj që janë qasje shumë interesante. Më shumë Vebi Miftari ka një qasje mërësisht interesante që shumë lexues ose ne që kemi qenë në shkollë nuk e kemi hasur, se si humanizmi ka qenë një periudhë që ka nxjerr nga shtrati i tyre heronjt dhe i ka dhënë vetëm atyre një pamje krejt njerëzore, thuaj se ishin vetëm njerëz që engjëj, që nuk kishin asgjë tjetër përveç njerëzore, dhe nuk i dim, dhe kjo për shembull dhe ku bën pjesë dhe heroi kombëtar Skënderbeu realisht, që dhe ai ishte marrë me Marin Barletin se si e shkroi historinë. Ardian Muaj për shembull ka një qasje që tregon që në Turqia dhe Shqipëria janë dy vendet që kanë vetëm një hero kombëtar. Zakonisht vendet tjera kanë disa heronj që u kushtojnë atë rëndësinë e madhe historike. Po. Në fakt kur themi profesor mit apo histori, mos ndoshta her pas here historia shqiptare është mitizuar dhe shumë figura kanë hyrë në formën e mitit më shumë se në formën reale, dhe le t'i kthemi realitetin në një farë mënyrë, është një historie drejt realitetit. Të falenderoj domethënë sepse ky është thelbi i kësaj i këtij numri, për shkak se historia mund të bie, po miti mbetet. Dhe ne kemi këtë problem që pavarësisht se historitë janë rishkruar disa histori, miti ka mbetur. Për shembull, po ju them, po dal më konkretisht tek shkrimi që jam marrë. Ka marrë tre momente historike për të rrëfyer se ku jemi. E para është që në shkolla ime fillore ka patur emrin e një personi i cili u vra në vitin 49 për shkak se ngacmonte një grua të martuar, e vran ato të fizit, por meqense ishte komunist, sistemi nuk mund ta lejonte që një person i tillë të etiketohej si i pamoralshëm, kështu që e shpallën hero. Ne unë them që kur ne ishim të vegjël në shkollë, gjyshit tan qeshnin me ne kur ne çonim lule me 5 muaj tek varri i dëshmorit. Dhe në fakt pas 90-s, vërtet shkolla nuk e kishte më emrin e atij heroi. Ama historia për atë nuk e tregua. E dyta, ka marrë për priftin e fshatit Biz në Ishëm, afër Ishmit, që duke për shkak se fliste disa gjuhë mes tyre dhe gjermanisën, kur gjermanët arrestuan gjithë burrat e fshatit, domethënë me shumicë të muslimane atje, ai hyri garant dhe komunikoi me oficerin gjerman dhe arriti të shpëtonte. Fatkeqësisht masërimi direkt e vranë dhe atributi ju konsiderua për shpëtimin e këtyre burrave ju atribua çetës partizane, sepse prifti dhe hoxha nuk mund të ishin në atë kohë burra të mirë dhe që të ishin moralshëm. Madje ka thash themi që nuk e kam shkruar aty që e ka vrarë një nga ato burrat të cilën ky e shpëtoi, por gjithsesi ajo që është e rëndësishme është që pas 90-s lapidarët për atë ushtrinë në antifashiste janë ende, kurse historia për priftit nuk është treguar akoma. Dhe treta që kam marrë është që historia për shtrimin e Tiranës
deri në vitin 1956 i atribuoi Dalin Dreut si ushtarak i Zotit, si komandant i atyre që drejtoi luftën në Tiranë. Në momentin që ai pushkatohet bashkë me Liri Gegën, dhe Liri Gega ka qenë shtatzën në këto, gjithë atributi i kalon me Mehmet. Në historia tregonte çlimin e Tiranës përmes Mehmet. Dhe në momentin 81-shin pas vetvrasjes me Mehmet, gjithë historia i atribuohet Justin Kapos, edhe pse në atë kohë ai nuk ishte fare në Tiranë. Pra, se si ka ndryshuar kjo raporti dhe njerëzit ende nuk janë mësuar me një lloj të vërtetë krejt ndryshe. Dhe kemi një brez që është edukuar dhe është, si të themi, është ushqyer kaq keq, sa e ka të vështirë të besojë një lloj të vërtetë tjetër. Këtë them që vërtet historia ka rënë, po mitet kanë mbetur dhe njerëzit komunikojnë përmes miteve. Dhe kjo është një gjë shumë e vështirë, domethënë, sepse thash që rrëzohen akti, domethënë fakte historike, po mite ndaj atyre nuk rrëzohen. Dhe ne kemi të bëjmë me një gjë që është shumë e rëndësishme, sepse përmes të vërtetës ne arrim të komunikojmë me atë që na duhet. Duke qenë zakonisht një vend që nuk kemi mësuar të themi të vërtetën, gënjejmë për shkuarën, gënjejmë për të ardhmen, gënjejmë për miqt, gënjejmë për armiqt, gënjejmë për mundësitë, gënjejmë për pamundësitë, dhe pastaj i kërkojmë fëmijëve të bëhen mirë për këtë vend. Ne më kujt. Është një pyetje retorike, miqtë dashur, profesori në fakt ja drejton secilit nga ne. Unë uroj që ne ti marrim këto mesazhe profesore dhe ti bëjmë le të themi tonat për të kuptuar që nëse ne nuk rrëfejmë të vërteta, fëmijët tanë do jenë pre e miteve të gënjeshtërta siç përmendet ju rastet në fjalë. Në fakt ka dhe disa tituj tepër interesant, për shembull pse shpesh ne i zbukurojmë këto mitet, që ndoshta siç e përmendët ju në rastin konkret ishin mite tepër të shumtuar ose nuk ishin aq. Është nevoja njeriu. Në rastin e parë të paktën. Për të ndërruar, për të besuar që ka qenë se zakonisht domethënë kanë vendet nuk është vetëm Shqipëria. Ka mite, ka vende europiane që kanë shpikur mite të pa qenë fare. Domethënë këtu hyn gjermanët, hungarezët, grekët, italianët, që kanë shpikur mite sepse kanë nevojë, siç thot Matteo Mandala në librin e tij për mitet e historisë së Breshe, thot njerëzit kanë nevojë të gënjehen. Popujt kanë nevojë të gënjehen. Kanë nevojë të gënjehen sepse jo të gjithë janë taftë të justifikojnë atë lloj kështu raporti. Për shembull, këtu ka një mit që shqiptarët kanë qenë të fortë në shekujin që kanë luftuar dhe në fakt nuk ka asnjë dën historike që kështu ka qenë, dhe por besoj se domethënë mirë, në këtë rast do ishte mirë ta marrim të mirë që këtë lloj miti, ne jemi rritur me këtë lloj ideje që kjo tokë është larë me gjak dhe ne duhet ta ruajmë të tjerë. Ne duhet të mësohemi të themi të vërtetën. Një popull që nuk di të thotë vërtetën e tij, nuk di të ndërtojë të ardhmen e tij. Dhe është përgjegjësi shumë e madhe që ne të fillojmë të themi të vërtetën. Unë jam dakord që njerëzit kanë nevojë për një hero, kanë nevojë për një figurë që i çon aspirata shumë të larta, i frymëzon, i bën të qëndrojnë heroin, domethënë madje shoqëria sotme ka një problem që ka demitizuar gjithë gjërat e mira, domethënë dhe atë njeriu që duhet të luftojë. Ne sot domethënë ato që lufton të thotë vërtetën e konsiderojmë naiv, budalla. Kjo është pjesë e çmitisimit të gjërave që janë të dëmshme për shoqërinë. Ju lexuat ca emra, fatmirësisht revista ka një komunikim tjetër, është Ervin Atibi, Rezard Bega, Rudian. Që ndoshta ne i trajtojmë në numrat e tjerë kur ato do të kenë shkrime më konkrete. Unë dua të ndalem në fakt sepse gjithmonë rrotullohen këto, por e kam fjalën që është një grup besoj që kanë çfarë thon publikut dhe kanë për çfarë flasin. Në fakt unë dua të ndalem pak te materiali i Blendi Fevziut. Historia gabuar e të mirë dhe të keqit. Pse ne shqiptarët në fakt kemi mësuar shpesh, profesor, të ndajmë historinë në të mirë dhe në të keq. Ne flasim me shablona, domethënë dhe mirë ose keq, si në jetën e përditshme kur nuk duam dikë i mohojmë çdo të mirë që ka dhe kur duam dikë edhe të keqin ja bëjmë të mirë. Edhe Fevziu në këtë rast ka shkruar për një histori konkrete kur ndeshet në vitin 2000 ndeshet në ambasadën franceze duke folur me ish presidentin e fundit të diktaturës Ramiz Alia që dhe Mleka Zogun, që diku ishin armiq dhe në një moment ky flet dhe ato vjen përballë. As nuk i flasin njëri tjetrit, dhe as nuk i japin, domethënë as nuk ikin, dhe as nuk i japin dorën njëri tjetrit. Si vetë historia që nuk pranon këtë lloj raporti, domethënë dikur këto ishin armiq për vdekje, ky donte ta hiqte nga pushteti, ky donte ta vriste, domethënë dhe tani ishin përballë. Ishin gjallë të dy, por me një ndarje shumë të madhe. Me ndarjen e asaj që ne nuk guxojmë dot të themi dot. Në fakt, një tjetër titull që unë dua të ndalem, profesor, është Hakmarrja dhe ironia e historisë e Ergjys Mërtirit.
pse pikërisht ky titull Harkmarrje dhe ironi historisë. Mund pyetë më për titull që kanë vënë ato, do të pyesësh autorët. Duke qenë që ju jeni edhe le të themi edituesi ose pra le të themi ai që i jep atë dorën e fundit. Unë jam edituesi dhe jam në rolin më të vështirë për shkak se pavarësisht se komunikojmë e bashkëndajmë temat që në fillim me njëri tjetrin, kur vjen një punë, çdo njeri prej tyre ka ato personalitetin vet, ka stilin vet, ka të gjitha, domethënë, ato mënyrën e vet të shkruajt, dhe ne vetëm gjë që mund të bëjmë te revista është që të merremi dhe të pikërisht të korrektojmë, të redaktojmë, të ndjejmë, ta editojmë në formën e duhur që materiali i tyre të dalë. Dhe ta thash te që vërtet unë mund të flas për shkrimin, sepse flas si lexuesi. Jo, ideja është pse ne flasim me një Harkmarrje dhe me një ironi për momentet e caktuar të historisë. Kjo është më saktësisht pyetja. Si Ergys Mërtiri, sociolog, domethënë ka dhënë përgjigje shumë interesante dhe po ta thoja me dy rresha nuk do të arrija do ta shpjegoja, domethënë, por ironia dhe Harkmarrja e historisë është pikërisht kur në thelbin e tyre kur një popull nuk di të komunikojë me të vërtetën. Profesor, në fakt mendoni që është e nevojshme që brezat e sotëm të rinj të rrezojnë ca mite që nuk i kanë ditur si duhet dhe të rindërtojnë ato të duhur. Është përgjegjësia e shoqërisë. Domethënë, sa e dëmshme është për rinin e sotme që disa mite vazhdojnë edhe në tekstet shkollore, domethënë le të themi i kemi të mbrojtura. Nuk ka gjë më trisht të rrisësh një brez të gënjeshët. Unë fakt kam një pyetje që është në fakt për kohën e sotme, apo i zëvendësojmë ndoshta këto mitet që në një farë mënyrë mund të kishin dhe ndonjë vlerë në mbrojtjen e tyre. Pedestale nuk vjen kur bosh, ëh? Kështu që kur rrozojmë diçka duhet kemi menduar më fëmijët tanë ndoshta po i zëvendësojnë me këto mitet bashkëkohore, me këto mitet që në fakt realisht nuk bartin vlera dhe nuk janë mite. Nuk bartim vlera. Po flasim për mitet komerciale sot. Mitet që na i vendosin të tjerat që nuk i vendosim ne. No, kemi të bëjmë për shembull në tekstet shkollore u diskutuar para disa ditësh në rrjetet sociale, ku një tekst shkollor përmbante një këngëtar që nuk dua ta citoj, i cili në fakt po ta kapësh në jetën e përditshme, duhet kur përmendim vlerat e një miti, pikërisht kjo është pyetja, cilat janë vlerat. Në këtë rast po ngrihen këto lloj personazhesh në. Kam ndjenjë është e turpshme nëse e vendosin për mit ose të paktën duhet të konsideruar si miti i kotësisë ose miti i përkohësisë, domethënë, po ata kanë dhënë kështu dakord, domethënë, por të konsiderosh si diçka mitike do thotë që ti drejtosh fëmijët në një rrugë pa vlerë dhe pa asnjë lloj ideali. Ju e cituat disa herë autorin Doan Dane. Unë dua të ndalesha pak te kjo, te titulli sepse është goxha interesant, por më shumë te ideja. Pse njerëzit nganjëherë kthehen në vegla? Doan Dane ka një shkrim shumë interesant, është një historian që unë e respektoj shumë, ka një libër Shpika e mesjetës që mendoj se është një kontribut i jashtëzakonshëm për të kuptuar pikërisht historinë. Ndoshta ne mund ta trajtojmë në një tjetër. Dhe unë ju sugjeroj të ftoni autorin të flas fakt, por këtu ka një moment ku ka marrë Fuat Çelën, një verbër që tha unë shikoj tani me dritë në partisë dhe pas këtij pati një imitim të jashtëzakonshëm nga kooperativa bujqësore, nga ndërmarrje shtetërore, nga njerëz të cilët dilin nga gjithë Shqipëria dhe imitonin të verbrin Fuat Çela. Një lloj historie që komunizmi i shpikte dhe i bënte prandaj dhe ka njerëz të vegla, domethënë sepse njeriu nuk është më i tillë kur të kthehet në një vegël qorre jo se nuk shikon, po një vegël qorre aty që e përdor. Është një shumë interesant, një qasje shumë interesante dhe ai është Doani është nga ato personazhe që roman dhe mund të gjë, domethënë gjëra të cilat janë të jashtëzakonshme, pra flet me fakte, nuk ka llafën. Profesor, me që se jemi në minutat e fundit të emisionit, 2-3 arsye interesante për gjuhësin tonë që ta grishmë drejt kësaj reviste që për mua ka vlera të jashtëzakonshme, nuk mundemi ne t'ia shterojmë vetëm me një emision. Vetmja mënyrë është t'i grishim ata ta lexojnë, ta kenë në duar, ta kenë në raftin e komodinën e librave të tyre. Unë do të isha komod sikur të arrija që në cilin do autor që ka marrë pjesë në këtë tasidhe në këtë studio, por ndoshta mund ta kemi shansin më vonë, por ti je i bindur që mezi lidhun që të më shkruajnë për një farë kohë të gjatë, kështu që është vështirë të kemi këtë, por ju sugjeroj që do të gjeni gjëra shumë interesante, këndvështrime interesante të elaboruara tashmë me metodat më të mira shkencore të komunikimit, domethënë dhe me shkolla sociologjike, psikologjike, historike, letrare, kritike, domethënë të gjitha atyre fakteve të cilët duhen qëmtuar
në bazë një logjike të shëndoshë i qëndrojnë kohës dhe që lidhen me atë që njeriu ka nevojë ta di për të përhershme. Shumë faleminderit profesor për kohën që gjetë dhe shumë faleminderit që na folët për këtë vetëm revistë kaq interesante, pse nuk janë vetëm titujt e librave interesant, janë edhe këto përmbledhje që le të themi bartin romane të tëra, sepse brenda çdo materiali normalisht ka faqe pafund hulumtimesh për ta akumuluar dhe për ta sjellë në këtë formë kaq akademike, le të themi. Faleminderit profesor edhe një herë. Shkënaqësi. Miqtë dashurit, jeni bërë sa më shumë kurioz për revistën Medius dhe ta kërkoni atë mund ta gjeni në librari të ndryshme, ta shfletoni dhe pse jo të bëheni le të themi pjesë e lexuesve të përhershëm. Unë u lë në programacionet e tjera të Radio Njishit, së bashku do të ridëgjohemi.